trupat e huaja ushtarake nën komandën e NATO-s vendosën të rishen nga Afganistani në koordinim me Shtetet e Bashkuara. Ushtria amerikane të rishet kështu pasuese dy dekadash luftë, njësoj edhe aleatët e NATO-s. Janë rreth 7000 trupa ushtarake të NATO-s, kryesisht nga Australia, Zelanda e Re dhe Georgia, ende prezent në Afganistan, ndërsa trupat amerikane janë rreth 2500. Pentagoni urdhëroi bombardimet ndaj talebanëve me bomba gjigande B-52 pranë bazës aerore Bagram në veri të Kabulit, sapo fushata ushtarake amerikane nisi pas sulmeve të 11 shtatorit në Amerikë. Qëllimi kryesor në atë kohë ishte shkatrimi i Al-Qaedës dhe zhvendosja e pushtetit nga duart e talebanëve, siç kishte funksionuar deri në atë kohë në Afganistan. Pas sulmeve të ushtrisë amerikane, mira protestuesi vënë flakën ambasadës amerikane në Kabul. Afganët dhe ushtarë të Aleancës Atlantikut të Veriut ju drejtuan kryeqytetit Kabul, fill pas rënjes së regjimit të talebanëve. Banorët e kryeqytetit afgan nisën festën pas rënjes së regjimit taleban, teksa dolën në rrugë duke kërcyer apo duke hequr mjekrat që nën regjimin ashpër të talebanëve afgan ishin të detyrueshme. Konferenca e parë për Afganistanin u mbajt më 5 dhjetor 2001 në Bonn të Gjermanisë, fill pas rënjes së regjimit taleban dhe vendosjes në fuqi të një qeverie tranzitore në Kabul. Presidenti amerikan i asaj kohe George Bush mbajti një konferencë për shtyp, ku njoftoi zyrtarisht mposhtjen e talebanëve nga ushtria amerikane dhe aleatët e saj. Falushtrisë son, aleatëve dhe luftëtarëve të guximshëm afgan, regjimi taleban i erdhi fundi. It's coming to an end. Ushtarët e asistencës së forcave ndërkombëtare të sigurisë patrulluan rrugët e Kabulit pas rënies së talebanëve. Zgjedhësit afganë udhëtuan drejt Kandaharit për të marrë pjesë në zgjedhjet e para presidenciale pas rënies së talebanëve. Hamid Karzai u betua si president i ri i vendit në pallatin presidencial në Kabul. Gratë afgane ushtruan për herë të dytë në histori të drejtën e votës në këto zgjedhje. Karzai arriti të sigurojë edhe një mandat të dytë presidencial dhe u betua në 2009. Shpërthimet e forta, raketat dhe të shtënat me armë tronditën Kabulin teksa talebanët afganë nisën një pranverë ofensive me sulme të njëpasnjëshme që targetuan ambasadat e Perëndimit, zyrat qendrore të NATO-s dhe godinën e parlamentit. Shëbat vunë në kontrol burgun gjigande kontroversial të Bagram dhe 3000 talebanët e dyshuar të shmët burgosur ju dërzuan e autoriteteve në një ceremoni që drejtojnë nga Ministri në Fuqi i Mbrojtjes. Sekretari përgjithshëm i NATO-s, Anders Fogh Rasmussen, tha se Afganistani do të vazhdoj të ketë mbështetjen ushtarake të të gjithë koalicionit deri në arritjen e një marrëveshje përfundimtare. Deri në fund të 2014-s, misioni ynë i luftimit do të jetë i plot. Në atë kohë, Afganistani do të jetë tërësisht i siguruar nga afganët. Asambleja Afgane e Këshillit të Vjetërve aprovoi marrëveshjen strategjike të SBA-s mes Afganistanit dhe Shteteve të Bashkuara dhe thriti presidentin Karzai për ta firmosur. Një taleban hodhi veten në erë ndërsa një njeri armatosur vrau së paku 21 persona, pjesë e misionit të FMN-s në Afganistan,
dhe stafi Kombeve të Bashkuara në një nga restorantet më popullore të Kabulit. Talebanët islamistë morën përsi për sulmin dhe paralajmëruan për të tjera sulme në distriktin Wazir Akbar Khan, ku pozicionohen godina diplomatike dhe restorantet për stafet e tyre. Kandidatët presidencial afgan, Ashraf Ghani dhe Abdullah Abdullah, odhën votën e tyre në kuti në zgjedhjet presidenciale të 2014-s. Abdullah mbështetej kryesisht tek vota e veriorëve, mes tyre dhe komuniteti Taik, ndërsa Ghani gjente mbështetje mes tribus pashtun në lindje dhe jug të vendit. Afganët nxituan të drejtohen shkollës në kryeqytetin Kabul që u shndërrua në një qendër votimi për zgjedhjet e 2014-s. Sekretari amerikan i shtetit John Kerry i bindi kandidatët në garën presidenciale që të dakordsohen në një rinumërim të votave, të cilat kërcënonin të ndanin vendin mes linjave të etnive të ndryshme. Në respekt të bashkimit kombëtar, të dy kandidatët kanë pranuar të bashkëpunojnë. Fituesi i zgjedhjeve do të shërbejë si president dhe më njëherë do të formojë një qeveri të bashkimit kombëtar. Pas zgjedhjeve, Ashraf Ghani u zgjodh presidenti i vendit, pasi firmosi një marrëveshje për të ndarë pushtetin me kundërshtarin e tij politik, duke i dhënë fund kështu muajve të tërë debatesh që rrezikonin të destabilizojnë edhe më shumë vendin, teksa trupat e huaja ushtarake përgatiteshin që të largoheshin. Forcat afgane dhe me ndihmën ajrore të SHBA-s nisën sulmin ndaj luftëtarëve taliban për të rimarë kontrollin e qytetit verior të Kunduz, pasi militantët sekuestruan qytetin provincial për herë të parë pas rrëzimit të tyre 14 vjet më parë. Trupat afgane arritën të rimarin qendrën e qytetit strategjik verior të Kunduz, pavarësisht përplasjes së ashpër me militantët, tre ditë pasi aleatët ushtarak dështuan të shënojnë sukses atje. Dy shpërthime të një pasnjëshme shkaktuan vdekjen e 80 personave të minoritetit shiit Hazara në Kabul. Më shumë se 230 persona mbetën të plagosur rënd në një sulm që u mor përsipër nga Shteti Islamik. Lideri afgan, Gulbuddin Hekmatyar, rikthye në Kabul pas dy dekadash narrati dhe fshehje, duke bërthirje për paqe me kryengrisit taliban e duke kritikuar qeverit përëndimore, marveshja me të cilët si pas ti nuk funksiononte. Mëritja e ti pasoj në shkrymin e marveshjes të paqes, që garantoj dhe veta ti imunitetin për krimet e luftës. Një bombë fuqishme e fshehur në një cisternë të ujrave të zeza shpërtheu duke shkaktuar vdekjen e të paktën 80 personave. Lëndoi qindra të tjerë e shkaktoi dëme në disa ambasada të huaja, përfshir atë gjermane, në zonën që jo zyrtarisht në kryeqytetin afgan njihej si zona jeshile. Viktimat ishin kryesisht civil, rrugës për në punë apo në shkollë. Më 28 dhjetor 2017 bomba u vendosën edhe pranë godinës agjencisë lajmeve Zëri Afganistanit, sikurse edhe në qendrat kulturore shiite në kryeqytetin afgan, duke vrarë 41 persona e duke lënduar dhjetra të tjerë,
shumica prej tyre student që merrnin pjesë në një konferencë. Të shtëna me armë nisën brenda hotelit Interkontinental të Kabulit, nga persona të veshur me uniforma ushtarake në janar të 2018-s, duke vrarë më shumë se 30 vetë e duke plagosur shumë të tjerë. Talibanët morën për si për sulmin. 7 prej viktimave ishin Ukrainës, punonjës të linjës aerore afgane Kam Air, ndërsa 13 të tjerë ishin me kombësi të huaj. Brenda muajt, afganët vuajtën një nga sulmet më të forta të ashpra me bombë në muajt e fundit, pasi talibanët shpërthyen një bombë të fshehur në një ambulancë që vrau më shumë se 100 persona e plagosi 235 të tjerë. Bomba shpërtheu në orarin e drekës, shumë pranë një zone të qytetit ku rreshtohen disa ambasada të huaja dhe godina qeveritare. Dhjetra militant taliban të armatosur hynë në qytetin Ghazni për të festuar një armë pushim të paprecedent, që shënonte edhe fundin e muajit të Ramazanit dhe festën e Bajramit. Ushtarët dhe militantët shkëmbyen urime dhe nuk nguruan të bëjnë edhe foto selfie me smartphone-et e tyre në disa qytete të vendit. Zëvendës presidenti afgan Abdul Rashid Dostum i mbjetoi për fat një sulm me bombë në aeroportin e Kabulit, ku u kthye pas më shumë se një viti në azil në Turqi, pas akuzave për torturë dhe abuzim me rivalin e tij në politikë. Më shumë se 150 luftëtar të shtetit islamik ju dërzuan forcave të sigurisë afgane në provincën veri perëndimore të Javzjan, pasi u poshtën nga talibanët siç raportuan vetë zyrtarët e qeverisë. Shpërtime u dëgjua në distriktin diplomatik të Kabulit, teksa presidenti Ashraf Ghani po fliste gjatë festimeve për festën e Bajramit. Nga shpërtimi mbetën të lënduar 2 oficer policie dhe ngjarja u shënua vetëm 2 ditë, pasi Ghani deklaroi një armë pushim të kushtëzuar me talibanët. Kryengritësit talibane refuzuan ofertën për armë pushim dhe u zotuan se do të vazhdojnë sulmet kundër qeverisë dhe aleatëve të huaj. Trupat afgane me ndihmën edhe të forcave amerikane rifituan kontrollin në qytetin Ghazni. Gjenerali i ushtrisë amerikane Scott Miller mori komandën e forcave të NATO-s në Afganistan, pasi Washingtoni u përball me dyshime rreth strategjisë që do t'i ulte në bisedime me talibanët për t'i dhënë fund konfliktit 17 vjeçar. Një militant hodhi veten erë në Kabul duke vrarë 15 persona në 20 tetor 2018 pas mbylljes së zgjedhjeve parlamentare në nënhijet e kërcënimeve për sulme të vazhdueshme dhe problemeve serioze organizative. Afganëve ju dha një tjetër shans për të votuar në zgjedhjet parlamentare të 21 tetorit, me orarin e votimit që u shtyhet edhe me një ditë, pas dështimit të ngritjes në kohë të qendrave të votimit, me shkërcënimeve për sigurinë, por edhe paralajmërimeve për mashtrim me votën. Gulbuddin Hekmatyar, i akuzuar ndër vite për krime lufte, u bë pjesë e garës presidenciale në një sfidë ndaj presidentit Ashraf Ghani. Ghani hyri në garën presidenciale pavarësisht kritikave ndaj tij për të sfiduar ish partnerët në qeveri.
Presidenti në detyrë Ashraf Ghani nisi formalisht fushatën e tij zgjedhore duke bërë thirrje për paqe, ndërsa premtoi një qeverisje të mirë si prioritet në këtë zgjedhje. Abdullah Abdullah, lideri politik që ishte përjashtuar dy herë më parë nga zgjedhjet, i akuzuar se ka futur Afganistanin në një krizë të thellë, e lançoi kandidimin e tij për president në Kabul. Sulmi i gushtit të 2019-s në një stacion policie në Kabul u mor përsipër nga talebanët, duke vrarë 14 policë e duke lënduar 125 të tjerë. Sulmet e militantëve vjonin duke shkaktuar qindra viktima javë pas jave. Sulmet e 17 shtatorit të 2019-s, që shkaktuan 48 vdekur, erdhën vetëm pak ditë pas dështimit të bisedimeve të paqes me Shtetet e Bashkuara dhe 11 ditë para zgjedhjeve presidenciale. Sulmi më vdekjeprurës u shënua në Parvan, shumë pranë sheshit ku presidenti afgan Ashraf Ghani po mbante takimin elektoral. Talebanët ishin zotuar se do të shkaktonin dhunë për leshje për të ndaluar mbajtjen e zgjedhjeve. Thank you.